Ashtu si të shprite kuvëndi Shqipëris, miratoj vetëm e 74 votat e mazhorancës pro e kligjin bifaljen dhe nuk arriti të miratoj draftin për amnistin fiskale, që kërkon të shumis të silsuar votash pra 84. Mungesa e votave të opozitës për amnistin fiskale është para prirë nga debatet të forta, ku dy palët, mazhoranca dhe opozita, mbrojton argumentet e bëra publike dhe më parë. Përfaqësues të mazhorancës thanë se amnistia fiskale do të çlirojë ekonominë e vendit, ndërsa opozita tha se nisma e mazhorancës është politike dhe se synon të pastrojë parat e krimit të organizuar. Është koha për amnisti, sepse kanë ndodhur disa zhvillime në ekonominë dhe shoqërinë shqiptare në vitet e fundit që e bëjnë të domosdoshme. Pasi dalja në dritë, pasi pagimi sipas ligjit të taksave kushton më pak se fshehja e tyre, se evazioni fiskal. Ky projekt ligj ka ndeshur në kundërshtim e plot të komunitetit të biznesit, apo nuk ka marrë as pak në konsiderat sugjerimet e këtij komuniteti. Të gjitha dhomat e tregtisë dhe shoqatat e biznesit janë shprehur kundër këtij projekt ligji. Kryeministri Sali Berisha, duke e veshur fjalën e tij në kuvend me nota të theksuara akuzën ndaj opozitës, që prekën si zakonisht dhe liderin e saj, ndërsa opozita e mëshoi faktit se shqeveria që kërkon të përfitojë nga ky ligj. Kreu i Partisë Socialiste, kryetari i kësaj partie, zoti Edi Rama, ka urdhëruar votimin kundër amnistisë, sepse këtë ja diktoi kupola që ai udhëheq. Pikrisht se u përjashtuan nga kjo amnisti, kret e SHPK-s në krye të partisë. Urdhëroni të votojmë këtë falje, bëni zemrën, hapeni zemrën një herë, mos u tregoni shpirt kazm dhe zemrën gurë. Edhe këtë për arsyra politike, lejnë politike me njanë, dilin rrafshin social, në rrafshin njërzor, votoni. Unë nuk po flasë për kamat pagesat e ujit, të dritave, që kanë të bëjnë me qytetarët e thjeshtë, pra atë jam plotësisht dakord. A e që mdua të ngre shqetësim, zoti kryeministër, mos më ndryni, është që deri në 8-31 vjetorë, tani në mes të fushatës elektorale, mos valë po i shkelim me ligjë syrin mafjes për të pastruar paratë? Miratimi i projekt ligjit për faljen bën të mundur që të falen të gjitha taksat e tatimet e papaguara, gjoba dhe interesat e mbartura deri më datën 31 dhjetor 2010. Ligji do të funksionojë deri në fund të këtij viti.